Problemet e infrastrukturës në lagjen Mark Lula do të marrin zgjidhje vetëm nëse fondi investimi do të sigurohet nga fondacione të ndryshme. Specialisti i zyrës së investimeve në Bashkinë Shkodër, Aldi Saraçi, thotë se investimi në Mark Lula ka për shifrën e 3 milion eurove, fond ky pa përballueshëm për buxhetin e Bashkisë Shkodër. Meqë kjo zonë është një zonë shumë e madhe, kërkon një investim shumë të madh dhe ka një kosto të përballueshme nga Bashkia Shkodër, domethënë si investim total. Por diri vjetë kërë ka pas një kosë të rrëth 3 milion euro, që është kompetë përbalushme nga Bashkia Shkodër, dhe për këtë më nohet të bajmë aplikime për fondacion. Kështu që ne kemi bërë dhe vazhdojmë të bajmë aplikime si tek fondi shqiptarë zhvillimit, si tek donacionit e huja, që me në animu për me nëhy në atë zonë, sepse nuk mund të ndërhyjet me faza. Saraçi thot se Bashkia Shkodër ka përgatitur projektin e plot që parashikon jo vetëm ndërhyrje në infrastrukturë, por edhe në kanalizimin e ujrave të bardha dhe të zeza, ndriçimin dhe sistemin e ujësellësit. Janë përgatitur gjithë projektet dhe preventivat përkatës, si për ndërtimin e kanalizimit të ujrave të bardha, si për ndërtimin e kanalizimit të zeza, linjën e ndriçimit dhe të ujësellësit, sistemimin dhe zhvillimin e komplet zonave, rrugëve dhe të bloqeve të pallateve. Po është një investim që do bëhet një herë mirë dhe do përfshi gjitha nevojat e qytetarve. Në periferi të qytetit të Shkodrës, lagja Mark Lula prej 25 vitesh ndodhet në një arrest të plotë. Banorët e kësaj lagje ndonë se taksa pagues të rregullt, asnjëherë nuk ju është ofruar shërbimi i duhur.